Jana erdi sopran bera, benatura txedi. Jana erdi sopran bera, benatura txedi. Bermez bata duten bera, jenitura fili. Bermez biza lule bera, jenitura fili. Zemren, zetsua mole zirtin, smaitetzo beknaiten. Kurtsiko horaide Hoppa! Zemran, zetsman nonez birdin Maketzo beknaiten Kurtsiko horaide Hoppa! Baltze stande kurkalo Sotxet kanzilie Baltze stande kurkalo Zutxetan zidie Ritu dure txedu konze Tipor da zurie Ritu dure txedu konze Tipor mukurie Zemren Zetsman nobez birtin Matietzo beknaiten Kutsiko oide Hoppa! Zemren Zetsman nobez birtin Matietzo beknaiten Kutsiko oide Gzuar ty Bruno, gzuar të gjithë shqiptarët që na ndjekin ditën e verës. Jo vetëm atyre që na ndjekin, edhe atyre që nuk na ndjekin. Dhe jo vetëm shqiptarëve në fundit, por gjithë botës. Gzuar, gzuar ditën e verës, Bruno. Gzuar Ismet, gzuar, faleminderit për urimin. E kemi neve këtë vetëm. E di që e kemi vetëm ne, pa ka mundësi që ne si shqiptar të japim diçka të bukur botës, sepse dita e verës është një festë e bukur, apo ja? Sigurisht. Ti qa feje i përket? Shqiptarët kanë zjedh një fetë mirë, më duket. Ajde, feja shqiptarit e shqiptaria, pra ndaj, sepse kjo është një fest pagane, që s'ka lidhje me fetë, s'ka lidhje me fetë. Feja shqiptarit e shqiptaria, pra ata që dhe për mbi dhe kanë këte atë dhe, feje për mbi feje kanë këte atë dhe. Sigurisht. Jo si qa që kanë edhe partin për mbi atë dhe. Na interesojnë, fakt. Ty të duhet i copë parti, e? E do, ke interes, të duhet, pak sa... Kam internet! Qa ke? Internet! Internet, ke internet. Atër, zonja zotri, si që dini, sot ishte dita e verës, është festuar më mirë se gjitha vitet e tjera. A e di pëse është festu më mirë se gjitha vitet e tjera, Bruno? Jo, nuk e di. Nuk e di, sepse për fatë madhë, krymi misli ishte i lodhur, se kishte qenë mbrëm deri vonë një takim pune, dhe nuk ka dalë për ditë vere, pra se ka prisha skuj ditën e verës. Po ashtu edhe kryetari opozitës Luizi Basha është nisë për Amerikë, asaj s'ja ka prish, asë kuj bitën e verës, se si regull kur shkojnë këta politikën, ti jeti festu në qeftan, duke hongër, duke pime, shështjeve, misri, dhe vjeri kryetari partijet, që fillon seriositetit, gjithë veshëm e kostum. Sigurisht. Si tuti, nuk shkojnë. Me gjitha te, një farfet, Tiranës, ja prishën, në këte drejtim, ja prishën pak sa ditën e verës, doli, kush doli? Për në Tiranë për festën e verës? Jo, s'kam dalë sot në Tiranë fare. S'ki dalë ti? I që fare. Në Tiranë ka pas një eveniment t'jash zakonshëm, një gjarje që do të shkruhet në analet e historisë mbar botërore. Po? Sepse për herë të parë është faqur në Tiranë. UFO. Ati afer, gjeje, afro, je shumë mirë, afro dhe pak. Jo UFO, diska t'il, gati si UFO, kush? Yes. Bruno? Nuk e ti? E akoma, se gjithët. Super Neni! Qa se ma? Super Neni, ka në Tiran? Jo. Se ti ti? Jo. Super Neni është faqë në Tiran. Uaaa. Sot, në fakt, e kemi orientuar gjithë ditën drejtë fëmijëve. Edhe në garderovën time, përveç kostumeve të mërzitshme, ishte vetë nga gjë që ishte më fëminore. Edhe unë sot isha në qikë më shumë fëmijë se sa kryetarë bashkije. Sot, në fakt e ki... E pe që ka në Super Neni? Po. Qa ki u qudite? Nuk e prisa që du isha ka qafër. Jo këtë mash, po me këtë rrasë Super Neni, nga tregoj që dhe dita vesh që ka festa fëmive. Unë se dit jetë feste fëmive, di që jetë feste parve tanë, pa që gëzojnë më shumë fëmin. Që që të deshte zbriste pak edhe gjeti atë bluzën Super Neni. Por, ka një port madhe, Ai, Supermani,
kën një funksion goxhat justifikon, po gjeta fjalën e duhur. Justifikon, e justifikon atë deklaratën e djeshme që ka thënë në Tiranë kanë dalë në punë vullnetare dëgjo sa vet 12 vet, ha. Sa të dalin ty? Sa njerëz ki panë për Tiranë dje duke parë, duke bërë punë vullnetare? Në fakt... A më afër? S'kam dalë për sërin tje. Kam s'ke dalë tje. Ti e tonë Tiranë, po s'delë në për Tiranë. Në fakt, Tiranë dje kanë dalë për punë vullnetare 50.000 vet. S'ka mundësi. Si s'ka mundësi? Nuk ka mundësi. S'ka mundësi, thu ti? Un. Po që a thot Supermeni, ma nxini Supermeni, sa vet kanë dalë Tiranë. Do falenderoj 50.000 herë, 50.000 qytetarë që dolën dje për pastrimin, 50.000 qytetarë që dolën dje për pastrimin, 50.000 qytetarë që... I shikoni këto autobuzet, i shikoni... bravo, bravo, maje pak pauzat, pamjen mbrapa me autobuzet, shumë bukur. I shikoni ato autobuzet. Për të bërë 50.000 vete, di sa, sa autobuzet duhen? 1.000. 1.000. 1.000 autobuza. 1.000 autobuza. Bruno? Ja, shiko, ja. Një sekund. 1.000 autobuza. Ta shtë t'je kje prasysh që 1.000 metrë është 1 kilometrë. Po. Një autobuz është i gjatë paka shumë 20 metra? Paka shumë. Po. 20 metra. Herë 1.000? 20 kilometra. 20 kilometrë ka kërë radha autobuzave të jetë tira. Radha autobuzave 20 kilometrë e gjatë. Kanë qenë autobuzat prej këtu e deri, nga kanë qenë nga ku, i ke pa që ku. Jo. Ose i bje ndryshe, një logari tjetër, një logari tjetër që dalim, ta shtë i do të, se i Supermeni nuk thotë këtë 50.000 veta, i ka fakte, i bje, që t'jemi tamam në regullë, i bje 1.000 shkolla me nga 500 nxans. Jo, jo, e thashën nga bim, e thashën nga bim. Për të ishte pushim njerë. Falë, falë, 100 shkolla me nga 500 nxans. Ose, 50 shkolla me nga 1.000 nxansa. 1.000 nxansa për shkolla. E gjithë tjera ka vetëm 25 shkollat mesme. Dhe dje ka qenë ditë pushimi. Pa pra. Po si kur gjithë shkollat e mesme të kishin dalë, janë 25, pa. Do kishin bëjë 25.000. Dhe për logaritë shkollat me nga 1.000 nxansa, jo me nga 500, me nga 1.000. Asë musë më delë fort logaria për 50.000 vetë. Pra ndaj, tashtë janë zidhja është kja Supermeni, me shpecin e Supermenit, me forcën e Supermenit, i ka kap autobuza të kaj, i ka sjallë. Brrrr, brrrr, qil autobuza për jenë, shakëllë, përrrr, brrrr, të i ka hejtë dhe ka përrrr, peskolla, brrrr, ka pasku, ka një, zidhja dhe i herat pamjen me Supermenin sa vetë po pastronin. Edhe një herë këthejmë braba pamjen e fundit, që duken nga kodrat e liçenit. Pra, duhet të falenderoj 50.000 herë, 50.000 qytetarë që dolën dje për pastrimin. 15-20 qytetarë që dolën dje për pastrimin. 50.000 qytetarë. Ja, këta janë autobuzat, që janë bosh. Por sa autobuza janë aty? 1 2 3 4 5. 5 autobuza, pa, këta janë pamjet vjetra, sepse janë duke u reklamuar autobuzat. Ishin 50 vjet me Berlin. Po si murbur shkoi shumë zonë me imi. Po ti shumëzoj me dyja, me treqe edhe që... Po si gjeni mashtrus gjithë jetën, morë... Po si vetëm mashtrën e gjenjenë, morë... Mirë që kopion Obamën... Mirë që Obamët kopion ty... Po ti edhe gjenjenë për që 50.000 vetë... E di që do të thotë 50.000 vetë kemi qene për Tirandje, morë... Nuk po më morë burë... Po gjenjë me i shifër një... Gjenjë diçka që ta homë, morë... Ta ka për limbë si... Te nuk e hanë asë Brunoja... Kja është i prej dispozu Brunoja... Se do të me e majtë mirë me qeverinë. Që është artist, do në me e majtë mirë me qeverinë. Asë Brunoja që është i predispozu me e hongër, nuk e hanë. E Brunoja, e hati? Balakovët e hajtë. Ku e ha balakovët, në Elbasan apo në Gavaj, Bruno? Cilat balakovët përgjën ma shumë, në Elbasanit apo në Gavaj? Apo që në Elbasan festojt dita verës, a ti bëhen balakovët? Êshtë e mirë, Ismet? Po i dashur, unë s'kisha mundësi se po dhisi emisionin për e këtu. Zakonisht atje shkojnë qeveritarë. Ata shkojnë e fështë. S'kisha mundësi se isha këtu, duke u përgatit për emisionin. Bashkë me ty, po ti në herë në Elbasan ke shku mi festu. Jo, unë jam këtu. Po ti e këtu me mu. A, dhe ti e këtu me mu. Në rekë. Atje, për ditën e verës, e di gjallë që i kishim bërë pende? Po. Qa? I kishim bërë nga njeri duke bërë qiqit aty.
Edhe ajo ekziston. Në fakt mund të vënë si insert pak më vonë regjia, por në fakt i kanë vesh me triko me ngjyra. Ja. I kanë vesh ngjyra ngjyra. Dhe mbasi i pam pemët kështu, mendova, mor zot, po ku e kanë marrë idenë? Ku të ta kenë kopju? Si i ka lindë kjo ide me vesh pemët kështu? Dhe po kërkoja, na mund ta ketë marrë bashkia idenë që të vishen pemët kështu me ngjyra të Elberit. Ha? Dhe tak, duke kërkuar për internet, doli kapuçi kryeministrit. Ka pasi kapuç gjithë vija, gjithë ngjyra. Mirë, dakord, u zgjidhi dhe problemi, se nga e kanë marrë idenë veshjes pemëve, bëhet krahasimi edhe herë që janë nxjerrin pemët. Pra, u kuptu ideja se nga është marrë ky frymëzim. Bravo, nga kjo. Po kjo na del te një problem tjetër, sepse ky flamuri me ngjyrat e Ulberit është i dikujt tjetër. E dini i kujt është? Flamuri me ngjyrat e Ulberit. Jo. Se di, nxjerrë pak regjia, ti tregoj Brunon se është LGBT-ja. Po vërtet? Lesbike, gay, travesti, biseksuale dhe travestit janë me ngjyra ngjyra. Po, ky është flamuri i tyre, mirë po ka i problem. Sepse kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste deri me datë 19 mars, se 19 mars do ketë zgjedhje të reja ku rrezikohet jashtëzakonisht shumë vendi kryetari i Partisë Socialiste. Gjithë mbështetësit e Ramës po dridhen frikën se mos po ja merr kush karrikën. Pra, zoti Rama ka deklaruar kuota 50% burra, 50% gra, po duhet ta rishikoj këtë. Sepse duhet të ketë 33% burra, 33% gra, 33% LGBT. Se LGBT të hynë as të burrat as të gratë, ose ma mirë me thonë hynë edhe të burrat, ata janë gra, burra, burra, gra, janë, a kupton, janë diçka tjetër. Që që du të nda edhe i hera jo kuota, nuk du të lënë 50-50, du të da 33-33-33, aaa, du të jemi, a kemi thënë, ligj, shtet. E ka thënë vetë, shtet, ligj. Po, ka ndodhë gjak, këto janë hyneret që përna ndodhën edhe mjaftë pje. Pjesën tjetër të misionit, ka pjesa fundi, do merremi me... Ti e di që ka ndodhë javën e kaluar? Jo, nuk e di, për sëri. Të kujtojt e nga lufta vim, në luft të shkojmë... Tjetër fatë s'kërkojmë ne. Dhe tjetër fatë s'kërkojmë ne, bravo. Javën e kaluar, lufta ishte në asamblejnë e Partijë Socialiste. Po? Dhe shkojmë të lufta tjetër që është kongresi i Partijë Socialiste që do bëhet me datë. Ti kujtojnë se është data karnavaleve 19 marsi. Jo, është kongresi i Partijë Socialiste, nuk janë karnavale. Pra nga lufta vim në luft shkojmë, kupton? Edhe... Gjatë kësaj periudhe, po përgatitën. Mi po ka edhe i gjo. Kanë fillu dhe manipulimet. Brenda partisë. Mor brenda partisë ka protesta, ka revolta, ka sharje, kundra sharje, por manipulimet me opozitën. Po? Po, shfrytëzohen me... Për shembull, ishte në Klos, kryetari i opozitës zoti Basha. Dhe njerëzit në Klos, ja shiko se si u sollën, qa flisnin, qa bërtisnin njerëzit në Klos. Ta, atje njerëzit bërtisnin zgjedhjet parakohshme. Qa ndodhi tashti? Se ka i staf kryeministri që merret me këta manipulimet e gjanat. Te një gazet, që është e pa i flotë shumë nga politika, në fakt. Gazete Pavarë është tema. E Miro Bazës është gazeta ma e pavarur në që mund të egzistojnë në hapsirën bashkë shqiptare. E kishte marrë këtë video dhe i kishte futi zë tjetër. Ja shqive se qa përtet, ja shikoj, dy gjoj qa përtet. Të morshme! Zgjedhjet parakoshme e kishin manipulu e kishin fund ftyre poshtër. Të është njëra palë manipulon këtu. O gazeta Meros, ose kjo video e originale. Unë me dhej që manipulon video e originale. Ti që mendimit ke? Unë them që ka defekt. Miksimi. Ashtë të vanë për defekt miksimi. Se ka një shka. Kanë fillu këto sabotimet ndërvedi. Po. Sabotimet brënda për brënda. E di që i ka ndodhë avokat Altin Goxhajt? Ja. E në fundit përfundojnë komisariat. A ishte kur ishte iftuar javën e kaluar, ishte iftuar këtu, përfundojnë komisariat. Prej komisariatit, doli të nesë me nërdi të këne në mision. Po, Bruno? E vërtet. Mirë po, atje në protest e shoqërisë civile e kishin cënuar fizikisht. E kishin sulmuar disa nga këtat OP-s.
organizata politike, që nuk pranoshin të thonin jemi shoqërinë civile, ishin organizatë politike. Dhe si avokat që është ka investigu se nuk rrit dotë dhe kanë zgjedhur pamjet, po kanë pas kanë pas, se i bate polici me shej. Ati aktivistit që, ti, bjeri këti, dhe aktivisti u sulë të avokatit, ato e kam pa me sytë e mi. Shikoj edhe ti, Bruno. Shoj filmimin në Altin Goxhe. E, jam polici për shjake, s'ka pu me prekjeri me dorë. E, ku se? Në shoni po, ku se? Polici me nuk është! E, në rëtë kajtë, në shonë kësë proteste, në po po... U flerguan, ndërsa aktivistët e tjerë vjuan protestën, gjatë për plasjeve të vazhdu... Me policin, disa të rinj u dërguan në spital për humbje. Ndjenjash dhe gjendje të fikti. Ata i kanë kërkuar të largohet pasi prania e tij aty nuk ishte ajo një protestë. Kuhet si përmbrojtjen e liçenit, por si ha Bruno, qa, e pe, bjeri i begi, shtati, bjeri i bote pojnë si begi, ky është, ti sullu. Kulbi, dëgjohë, nuk e kisha parë me këte, dhe duke dëgjohë Altini, nuk i besoja. Kur më thoshtë, ojë s'me më thoshtë. A manë me dhe të protestin që u qunë, që filloj kënë reformës në Arsim, që u qunë disa studenta dhe një grupi vogël, një 15 studentesh, nuk pranonin Arsim tjetër. Jo, se ti ke pas babën me pëndën, i të zbën, ti tjetër e ke pas. I nërgu një tjetër, gjelet vetëm sa u shua, ja u fikë. Edhe këto kam vërë në rejtë dhe kjo protesta parkët liqenit, kam përfundu vetëm të 15, nuk pranonin, dhe kanë njëllë vetë 15 vetë. Dhe kështu djetë si përfondon protesta. Pa, kishin një sponsor. Si? Kishin një sponsor. E, ke kanë sponsor. Tu me gjenë se më the, ke kanë sponsor, duhet marim vesh, ke kanë sponsor. Por, fillimisht duhet marim vesh të kuja është PS-ja i herë. Pa një socialiste, e kuja me ndonë pisa është bruna? E kuja me ndonë? Edi Ramës? E... Socialistave? E shqiptarve? E shqiptarve. Ja ta në gjojmë që atët kriminisi. Dëshirat, aspiratat, mlefet, nuk është Edi Ramës, nuk është Gramos Ruçit, nuk është e asë një deputetit dhe deputetit Parti Socialista, nuk është asë e forumeve. Kjo parti është dëshira... Kjo parti nuk është asë e Gramosit, asë e forumeve. Kjo është partia Sorosit. Gërëma e thotë vetë këmi, sa është asë e Edi Ramës, asë e Gramosit, asë e deputetit dhe, e ku është? Njëre për kërë e Sorosit, që atë gjithë atë që janë qeveri janë ishtë drejtorat Sorosit.
Na ka bledhe i parti. Po pse mos ose ta dy kishin ta tjera di vogla ta sa për garnitur, shkove ta more ma të madhen mu. Na i shon, i shoja ti kuj, shoja pak të natarve të pëses, jepja i 10%, jepja mi përshini, jepja i përshini natarve. Nese, ke ishte deklarata që ka dhanë në A? APKOM. Jam kejtë akord me ty, është momenti që të falenderojmë sponsorin tonë, APKOM që bëtë mundë realizimin, e shtuaj nakull, falenderit APKOM. Zonja Zotrisht, mundemi për 30 sekunda publicitet. Ju kujtoj edhe njëherë në afton të merë një paketën APKOM, vetëm paketën internetit APKOM dhe keni falja së njëshin kanale televizive. Sputemi 30 sekunda publicitet dhe do të themim me tëftuarin tonë që përson të është ndryshe nga gjithë herët e tjera, nga gjithë tëftuarit e tjerë që kemi patur në emision. 30 sekunda publicitet.